Atëre Cubi. Pa. Shpejt e shpejt më ndërtoj një ashensor. Qyqa, shpejt e shpejt një ashensor. Sa dhe tyrë të vështirë më le, more, turi. Ma që të bëjë? Ja, një gjë kështu. Turian, mirë është? Po, shumë mirë është. Njëri më thotë që e bërë autobus, po. Jo, jo, tani është ashensor, hape dyrën, hape dyrën. Kështu. Opa, futu brënda. Okej, okay, tento ta shtypë është atë, ndërko vjenë. Edhe Eliona, hajde Eliona, vrap, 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 vrap. Mos ma futa. Eliona do shkosh në katë të fundit të gradaçerës tek i dashurit. Mund të përdorësh ashensorin. Juli, të duhesh të ngjitesh të ndërtesë për punë. Ke shkallë për ka dhe ashensor. O, vajza, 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 o, vajza, o, vajza, o, vajza. A më ty t'jan tharë duar ty, për t'i shumë të shumë të daj. Ka t'i dytë për t'ka t'i dytë. O, vajza, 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 vajza. O, si. Mirë. Mirë. Nuk e mbajti kjo se... Ta latë në komi, më shpëtoj. Në falë. Futëm i qike? Po, po. Mes dhije. Në falë. Qesh. Qe i pasë në zvuglu këtu ashenësora shumë shumë? Edhe këtë kishi mangët në t'a shese. Vajza. Par ka t'i jeni juve? Ne vim në katitet. O, qëfar kati. Falë, ku janë numrat të nga Ana Elion? Këte janë numrat, këte janë numrat? Djali, djali, janë këtu jan... numrat. Jo, jo, janë këtu, janë këtu, janë këtu. Janë këtu numrat. Okej, okay, vari lesh janë këtu numrat, shtype vetë. Shtype të 18-ta jemi ne. 18-ta. Po, procesi gjatë, dhe katin e 18. Si jeni, ja. Mirë. E, të lutë mos të levizni edhe mbi gjitha, mos lëshoni as një loj tip fryme. As nga lartë. O djali, po... Dhe as nga poshtë. Po të dojë mos uje fare. Pas kene kushte ju. Po, kam pakua dhunë për këtë ashensorin, kam pakua... Si ka lutë mirë? Mirë. Mirë. Juve jeni në këtë palat, keni një që? Po, banoj këtu. Oho. Fale. Edhe ti në këtë palat jetë ndi? Po. Qartë. Oh. Kujtëra, kujtëra kjo 5.000 lekë shqipë? Po, është i imi, po, është i imi, është i imi. Nga tjera këte, e? Pa, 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 është i imi. Ullu me, ullu me, ullu, s'ka gjo. Ullu kështu, ullu, ullu. O, gëtëse, s'ka problem se marun me pësë... Jo, jo, lere të marit të shqipë, lere të shqipë. Po, jo, më sa... Po, lere, numër së i lere, të marit me të jo. Po, mje, pra ha ullu mere. E shqef që se merë do të ajo, ik, pra ik, ik, se se për këtë punë. E mërë... Faleminderit. Ja, pra ka që thjesht ishte? Ska gjë. Oh, pas ke një gogja portofon. Qartë, qartë. Ke frik, djali, ke frik një ashensor? Jo, frik s'kam, po mos u tundi shumë. O, ma, mos u tundi, mos u tundi, mos u tundi! Mos u tundi! Po, më të shaka. Se të bëran derë, më të bëran derë. Mos, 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 mos u tundi, se të griva mishin, mos u tundi, mos u tundi, mos u tundi! U prish ashensori, u prish ashensori. Prish. I ulim pak drita të regjia, u prish ashensori, se... jemi në terë të plot. Një sekund, se deri tani po vonim shakane, po tani si të lutem. O, vajza, a ka, a shef se kena punë këtu? O, po ka me dhe unë frik. Ke dhe ti frik? Pa. Ha, gjo. Kështo? Visjan, në këta ashensor të prishur mund tjeti dashtra jote Eliona. Po tani shdo bëjmë? Qëtësi, ju lutem. O, si bi telefonin e përushit, delfik morot. Sa jam tu shit, ta shet sërë, tha. Për shës, për i bjemër telefonit, që ti bëjnë, për delë, për delë për përtas, si tu. E, që një lukë, mos mos, të tundi, ma. Sa... Për i tap... Shumë, i pushumë. Se s'pëpunët dorë, si përë. Së ka ardi kush... Ndim! Alo, alo! Alo, shlesh alo, ma, pa jemi në ashenësor, o, alo, thot. A keni gjenë në ashenësor, o, ta? Po, po! A ka le lepërushe, së ty? Lepërushe? Lepërushe? Po! Jo, jo, s'ko! Jena njerës, njerës! Si njerës? Jemi njerës, për zotish, lepërushe, s'ka lepuj këtu! A është Brisilda, për fiksimim! Brisilda! Si kështë e emrin? Brisilda!
Kush është kjo Brisilda? A, ju, normal. Je ti. O, fan. O, është i dashuri. I dashuri jote. Alo, o, si ka, ti si po fleti e burrat? Deri të shipo. Se të fol, mërë. Po. O, të shot, fiti, direkt, mërë, rëpë të botë. Mërë, të rëpë, mërë, o, Brisilda, mërë, të hongër, mërë, të mërë, të tekë, shishkala. Mërë, rëpë të botë. Të pa jemi që gjeta. Let's be. O, rëpte mo. Sharkati ka t'gjel të mërëpte. Sharkati ki një gjel mërëpte. O, Visjan, jenë në taratës, vla, zbrit poshtë. Jemi ka t'et, po, sotë, jo. He, të bota, që t'a ka gjeta. Ma bona me Brigjita, po se futë ka shësor me ne ma Brigjita. O, s'ta pa jo. Ja, ja, ka t'u zi. Ama. Ja, ja. A, shefte? Ja, nuk e shof. Pordoni. A, juve jeni. Si jeni, si ka lutë, mirë? Si ka lutë, plasit sytë. O, si jeni, si kaluat, mirë, falem derit, mirë, juve, a, më duke një shumë interesant, kishit ardhur edhe pak më shpejt, se ndoshta do të në kishte ikur kjo frika që kishim. Si jeni, zotri, mirë? Mirë, shëse, si jeti. Mirë, falem derit. Falë, të kërkoj pak dashdore, të kaloj pak. Po, pa tjetër, mund të... Juve jeni me këtë këtë mbra, pa tjetër, pa tjetër. Po, kurse ju jeni gabim aty. Ja, e di, e di, pa tjetër. Je gabim, rrë. Po, mund të kaloni. Pardoni, përshëndetje, mirë se erdhët, sa mirë që erdhët, se në fund fundit ngelëm këtu brënda, edhe shumë që erdhë një mashku për së mbari, duke një shumë simpatikë, vërtet. Rëfë, shumë... A të kaloj pak se vëka gjelë lëpërushë atje, lëpërushë. Të shëti, të talësh me ne, erë, ne herë këte, në bjën gjeshtë të shëti. Po, së do t'jeba të të shëtë që ka tjetër. Hajde me lëpërushë, për ti, që e keni me lëpërushë atu. Se va, këtë e, budala, unë jam i nërmi, va, këtë e. Va, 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 se me, së mua. Falë pak të kaloj, rë. Falë pak të kaloj, beti. Oj, ti shu e se. Sa ka, ku më ka i kësë? Këtu, këtu jam, këtu. Ua! Si e, vi mirë. Ua! O, vdekë shanë vendo. Albano, për ty si artist, që grup njërë të shëtë publiku. Do të shkoj të gruja, unë njërë. Jepja me gruja, delë me gruja. Oj, ti shu e. Më të kaloj. Hajde këte, mërë, që zve këte të burrit, mërë. Sa përbejnë ashtë të sërë këtë me lepërushë? Asi gjomë. U dhe mërë ngeca, më dashim. Po pëse erdhe këtë, pëse kishë? Mirë më brëma, sieni, ka vende për një tjetër? Jemi shumë. Aqë më mirë që jemi shumë, sa më shumë. Jemi bet koncerti më i bukur, vla. U shjeti më blekët? Ylli. Nuk kemi parë një okipe, mërë, nuk kemi këmë popullore. Nuk kemi parë. Në të malë që shkrim dë pora, ku ka fronin përëndia, erdi vetë babaliu, erdi nëstë kje. Stoja!